Po krejt që të mendën. Ma blok mos më prek në aty ku s'duhet. Që ka shpje thëmë? Edhe kur të folni me mu, matë në 10 herë. 10 herë matë në. 10 herë duhet mu matë për me më folë mu. Edhe në asi mënyre. U majta dhe shnosh. Po të kallëzoj drejt. Po dikuj tjetër e ka problem pa blok, mu po të kallëzoj drejt. Se mu më hec filmi me njerë. Dhin big, dhin publik, e në dhin krejt banor që të mëmën, edhe 5 por si jebi. Shpirtin janë zerri. Me dur janë zerri shpirtin. Kujdes mikrofon. A di që kash po të kallëzoj. Kur mu me mu që zanë mos ka bë me fol. Hiç. Kur? As nuk du shpjegim, as nuk du me më thonë kur gjo. Edhe zoni në më arrit mu kur mu hesh njet. A jam prezent, a ki me mua, si ki me mua. Që kash po të them? Hiç. S'ka birë nane që ma ngrit mu zonin. A është për mua, a është për dikën tjetër. Hiç, për hiç. Ku t'jam unë kapet del për ti dikujt tjetër. Shto mrama.